Poeti e përkthye si Korçar Arjan Kalço tash më ka nëduar tre botime të fundit të ti. Yjet ndriçojnë edhe ditën, nata mishuan pasqyrat dhe liçeni i shpirtit tënd janë librat me poezi të përkthyera e krijuara nga Kalço, si dhe një antologji poetike. Janë poezi të autorve të huaj, ndërkombëtar, të miqve, të grupeve tona letrare nëpër Evropë dhe Ballkan, të cilat i kam përmbledhur në një antologji. Një antologji tjetër është përsëri antologji e poetëve të mëdhenj botërorë. Normalisht që ta janë autorët të cilët kanë ardhur nga gjuha italiane. Libri im me poezi të vitit 2015 të përmbledhura në këtë vëllim poetik janë poezi të cilat datojnë një vit që më është dhënë mundësia të shkoj nëpër qytete të ndryshme të Ballkanit në takime të ndryshme jo vetëm poetike, por edhe në konferenca të ndryshme. Dhe pastaj këto impresionet e ndryshme përshtypje që krijohen normalisht që lënë gjurmë të thellë në shpirtin e autorit. Në krijimet e fundit të autorit janë ndër të tjera dhe mbresat e lëna nga vendet të cilat ai ka vizituar dhe ndjesitë e krijuara nga atmosfera e gjetur atje. Gjithçka që të bën përshtypje në një qytet, qoftë edhe arkitektura, qoftë edhe njerëzit në një qytet, apo pse jo, po të jenë qytete shqiptare takimet me miqtë shqiptar. Në shëtitjet e ndryshme që bën pasaj brenda qytetit ose edhe më gjerë, këto përshtypje përpiqesh ti mbledhësh dhe të koncentrosh brenda vetes për të bërë pastaj poezinë. Arjan Kalço numëron në krijimtarinë e tij mbi 21 botime në gjini të ndryshme, një pjesë të cilave mund të lexohen online në portalin amazon.com, ndërsa Erpaseri ka marrë dhe një sër vlerësimesh për krijimtarinë e tij së fundmi në shtetin italian.